Klinika Medical Center vjen me risi të shumta. Në Preshevë tashmë hapet qendra e parë mjekësore për gjinekologji dhe infertilitet, e cila në bashkëpunim me specialistët me renome dhe me spitalet më të njohura regionale dhe ndërkombëtare, trajton problemet më të rënda gjinekologjike dhe ato të infertilitetit, duke i ofruar pacientëve çmime më të ulta në region për IVF, si dhe për të gjitha operacionet gjinekologjike. Termini paraprak i domosdoshëm, kurse konsultimi i parë gratis për të gjithë të interesuarit. Gjithashtu, Poliklinika Medical Center ofron edhe ekstra çmime në repartin e stomatologjisë, ku të gjitha kontrollet e fëmijëve janë falas. Zbardhimi profesional i dhëmbëve nga 18.000 dinar në 12.000 dinar, pastrimi i dhëmbëve nga 1800 dinar në 1000 dinar, zirkoni nga 15.500 dinar në 12.000 dinar, porcelani nga 4200 dinar në 3500 dinar, Panoramex nga 2400 dinar në CD 1000 dinar dhe protezat nga 24.000 dinar në 18.000 dinar. Medical Center, përherë në dispozicionin tuaj për një familje të shëndosh dhe një jetë pa brenga.